onda e kanë poshtur Kosovën me rezultat 91-85 në Dublin në kuadrë të para kualifikimeve për Kupën e Botës Katari 2027. Ishte pikrisht tandemi rrezikshëm Neil Quinn dhe Sean Flood, ai i cili kombinoi 44 nga 91 pikët e skuadrës. Giganti pandashëm Quinn luajti me double-double, 23 pike 13 kërcime, ndërsa fundori Flood shtoi 21 pikë, prej cilave 4 treshe, duke shtuar edhe 4 kërcime e 4 asistime. Vendimtare për këtë fitore ishte stuhia irlandeze me seri prej 22-2 në 8 minutat e para duelit. Pas e përsi së parë dhe të funit të Kosovës në këtë ndeshje, falëshënimit të Armsteadit, vendasit filluan serin prej 22-0 në 8 minutat e ashme, përmes 2 tresheve resh të Carrollit, të cilit më vonju bashkua me dominim në brendi qendra Neil Quinn. Pas saj treshe të rezervistit Buividas, ku kishim betur edhe 1 minut e 54 sekunda lojnë që rekun e parë, Irlanda kryoje përsin maksimale prej 20 pikve. Startit me shumë i Dardanve me vetëm një shënim nga 11 tentime nga loja dhe 5 topa të humbur. Sidoqoftë, rikthimi i Zimorinos në parket soli ringjalli me horogun e ti, e më pas edhe treshe, të cilës ju bashkua dhe të mushiqi me treshen e ti, dhe të dytën rresht për Kosovën, kurse krejt në fund, pas ti kërcimi në sun, Lis Shoshi vendosi rezultatin final qereku të par 24-12. Loja mire e Kosovës vazhdoj edhe në start të qereku të dytë, kur Shoshi dhe Morina nisën serin prej 9-0, cilën e vazhdoj me treshe Dardan Berisha për të mbyllë Morina, duke shkrire përsin e vendasve nga 20 në vetëm 6. Me gjithat Irlanda u përgjigj me seri prej 10-2, cilën e nisi me treshe Flood, e vazhduan me horog Neil dhe Carroll, me depërtim pas asistimit të Floodit, i cili ashtu si e nisi edhe e bitisi këtë seri, me 3 pik të shënuara, por kësaj herë nga 3 gjuajtjet e lira, për të rikthyer avantazhin 2 shifror prej plus 14. Mirë po kësaj herë Dardanët nuk lejon shkëputjen, sepse Armstead lansoj projektilin nga distanca, pas të cilit pasoj edhe treshja e të posa i kuadruarit Ronukaj, kurse krejt fund pjesës së parë, për dhe u Lis Shoshi me lojtë të shkëllqyëshme duke shënuar 6 pikë resht, edhe shkrija avantajin në vetëm 5, 42-37. Fillimi qereku të tre soli dy luftimin e treshëve nga Flood, që realizoj 2 herë, të fundit edhe me gjuajtjet lirë pas faullit e Ismanit, nga ana tjetër Armsteadit e Dardan Berishës, duke mbajtur balancin, të cilën e prishën në fund Connor me treshe, dhe sërish kusht tjetër veçse Flood me projektilin e ti në sekundën e fundit për të ngrit avantajin në plus 15. Kur të dën, të dën. Në qerekun e tret, mbrojtja e Kosovës ishte e dobët dhe pranoj 31 pik. Fillimi qerekut 4 kaloj në shend të rezervistve Ronukaj që shënoj kosh faull dhe gjuajtjen e lirë dhe Arjan Qalaku që fillimisht realizoj treshen e më pas topin e vjedhur dhe asistimin e Dardan Berishës e konvertoj me kosh faull, duke realizuar gjuajtjen e lirë për të afru rezultatin në 75-67 dhe detyruar selektorin irlandez Keenan të kërkon time-out. Pas pushimit, në loj u kthye giganti Neil Quinn, i cili nisi serinë e tij prej 6 pikëve rresht, por një shkëputje tjetër nuk e lejoj Dardan Berisha i cili u përgjysh me treshe dhe nisi serinë e tij prej 8 pikëve rresht për Kosovën. Patkecisht, mbrojtja jonë sërish doli të jetë nga dashme dhe nga duke lejuat depërtimin e Quinnit, kurse dik pas saj treshe e riktheu e përsin prej plus 14, kur kishim vetur edhe 3 minuta loj. Në këto qaste, selektori Shëllë e kërkoj time-out dhe kërkoj nga Dardanët që të zbusin humbjer në 7 pik dalim, sa ishte fitoria që e kishim arritur në shkurt, e edhe e bën. Qalaku me treshe nisi seri finalit Kosovës, e cila mundsoj që humbja të jetë me më pak se 7 pik dalim. Atë e vazhdoj Janjeva me 4 pik resht. Krejt në fund, asistoj për Ukajn, i cili në mënyrë spektakulare me këte ngulitje, në sekundat e fundit vendosi rezultatin final. Pa dashur të arsyetojmë këte humbje, me gjitha duhet përmendur faktin se Kosova në këtë ndeshje mbeti pa tre lojtarë të rëndësishëm, Armsteadin, Tmushiqin dhe Shoshin, përshka se u larguan me nga 5 personale, kurse ekipi ynë në total pati 30 faula të referuar nga ta 4 teknike. Kriteri gjykimit në këtë duel nuk ishte i niveluar asesi, sepse pavarësisht nga fakti se në fund irlandezët e mbyllën duelin me 18 faula, në minutën 36 i kishim vetëm 12 për kundër 30 të Kosovës.
Saj përket më të mirëve, Kosova lojtari më i dobishëm me indeksin plus 19 ishte Ronuka Iri që për pak nuk realizoi double-double, pasi luajti me 10 pike të kërcime. Kurse prandaj shifrorit të dyfisht ishte edhe i përjashtuari Arse që kontriboi me 10 pike 8 asistime. Më efikas edhe njëherë ishte kapiteni Berisha me 15 pikë prej tyre 3 treshe, kurse Shoshi shtoi 14 pike 5 kërcime dhe Morina pati 9 pike 7 kërcime. Lojë të mirë kanë bërë edhe Çallaku dhe Janjeva me shifra identike nga 9 pike 4 kërcime secili. Ishte kjo humbja e dytë brenda 3 ditëve dhe e treta rresht në këto para kualifikime. Kjo na e vështërson kualifikimin tej mase sepse vetëm dy fitore ndaj Azerbajxhanit dhe Zvicrës, të cilat i zhvillojmë në shtëpi në shkurt, dhe së paku një humbje e Irlandës në udhtim tek helvetikët dhe azerët, i rrit shpresat tona për të ecë tutje. Blerim, në këtë duel e pam një angazhim më të mirë ekipor, mirë po duhet teksu se këtë Irlandë Zvicra e kishte deklasu në Dublin me 86-63. Qka nuk funksionoj të na në këtë duel? Qere, ku i parë, katastrofal, shënon vetëm 2 pikë në një periudh të... 8 minuta. 8 minuta, vetëm 2 pikë. Në thotë, më pasaj është problem për të arritur kundështarin, për të arritur rezultatin, duhet të ndjekësh rezultatin, ka probleme më bastajat. Në momente kur fillojnë të shënohen treshe, me njëherë vetë një farë baraz peshe. Me gjitha të prapë kemi problem qerekun e tretë. Prapë në qerekun e tretë kryohet distanca. Në qerekun e katërt, pak sa janë këndelë. Dhe thotë, prapë se prapë është një loj shumë e mirë e Kosovës në duel me Irlandën. Mirë po duhet e përmende rezultatën e Zvicrës dhe të Irlandës, mendoj që kemi pas mundësi të shënojmë fitore. Me gjithë të duhet përmendur tri mungesa, më duke që ka qenë Rion Kastrati, me pasaj ka qenë Artis, edhe Kapiti. Edhe Kapiti në fillim të ndeshit. Dhe thotë jetë të mungesa të mdha për një ekip qëfar është ekipi jonë. Mund të përmend edhe njëherë lojen e mrekullushme të Ronukajt. Më kalon shumë për shtypje. Unë kam menduar që Ronukaj nuk ka edhe gjujtje precize nga jashtë. Kërcime ka pasur, ka luftu, dhe thot, ajo i ka munguar ekipi... 10 pike, 8 kërcime dhe ka pas indeksin plus në nëmëjt ka munguar. Ka qenë ma efikasi se për këtë indeksin. Mund të jetë njeri prej liderve të reprezentacionit për të ardhmen për klasë. Aty mund të jetë edhe Kapiti, mirë për ka dhe lojtarë të tjerë. Dhe thot, mund të fajsoj prap se prap trajnerin të pakuptushme më kujtojt një time-out kur ne shënonim pik, ishim të gjujtet e lira, do thot një seri e sukseshme, a i kërkon time-out. Dardan Berisha i kishte 2 gjujtet lira. Ishte që ditshme. Dhe mu gjatë komentimit më befasoj. Ishte që ditshme të ndërpresh këtë seri të sukseshme me një time-out të tjilë. Do thot, mungese madhe e udheqes ekipit, lojtarët me mosh janë këto që rezultatet që cilat në kanë sjellë deri në këtë moment. Kemi prit me fitu këtë ndeshje. Që ka ndodhe? Si mas te? Po, që po të regoj se fillimi ka qenë prapë për mu nuk ka qenë i mirë. Mbrojtja tranzicionale ka qenë në katastrofë, se edhe gjysëm tranzicionale, se alo ende nuk kemi mutë mu stacionum, që përthojnë mbrojtja ata kanë shënu prapë këcimet ofanzive dhe prapë se kemi shku me shutat të shpejta, në me thonë pa kontrolë, në asë nuk kemi mujtë me zhvillu një akcion, me njerë kushe ka prënu topin, shuti, por edhe nuk kemi pas përqindjet mirë, pas e qërështë që rekun e por, dhe rrësë ata qendre ty në dy treshe ka qëllu në sëmë fillim të lojes. Alja, ja, Carol. Po, qendre fuqishëm. Topat rebound i kam posët ofanzive dhe që thash kam posë kundërsulme. Që kjo, dhe me thonë, ka qenë penaltia maj modhe në qerekun e parë. Qereku i dytë për mu ka qenë maj miri Kosovës. Kemi fillu pak mbrojtje, pak ma agresive. Mbrojtja njo me njo ka qenë maj mirë. Ka posë normal gabimet, por jemi afru në 4-5 pikë në qerekun e dytë kuru përfundu. 4-2-3-7. Mirë, Edo, po më interesën, pa do është me arsye tu. Në ndeshën e parë thamë problemet me udhëtimet tjera. Mirë, po
30 faula i kishim ne dhe vetëm 12 Irlanda 4 minuta para se të përfundon të ndeshja, mas në jaboni 6 faula ekspres ja referoj Irlandës, mirë po pasi e ka kry punën referi, pra po thëmë sfudu me arsetu, mirë po tre lojtarë të Kosovës, Armset, Mushiqi dhe Shoshi u larguan për shkak të 5 gabimeve personale edhe kriterin nuk u ka duk bashkë i nivellum. Të lutëm, kurse saj përket referimit, këto zdo të analizoj referimin. Këm pas kritika kërë këm analizu referimin. Në besoj që shikoni, se kemi pas kogja shumë gabim teknike. 4 gabime teknike. Por dohet me pas parasysh edhe që nuk jemi më link të Kosovës, referat nuk kanë kriterat e veta, si të fillon me folë ose me kundërshtu ata me njerë, dhe me thënë, ndeshkojnë letarin me... Kretë është në regullë, ajo teknikët në regullë, mirë po faulat e pareferum të Irlandës, si në mos të ati lojtari Jordan Blunt, provokativë shumë. Aj ka shkaktu të lashe edhe në ndeshën në Shkurt, edhe në 3x3 në Prishtin, edhe në këtë ndeshje, madje edhe në fund të ndeshjes, shkoj me u përla kamerat e hoqenat nga transmitimi, aj ka qenë agresiv, ka pas goditje, po thëmë jo shtyme, po goditje të cilat referët, i kanë pa, po nuk i kanë referu. Unë vetëm një detaj, po e marrë atë momentin kur faullën Arset atë lojtarin basketbolistin e Irlandës, kur e shtyjnë ishte faullët në fazën e sulbit, mirë po para prakisht, 3-4 herë, aj e lojtari i mbrojtjes e godet Armsetin. Dhe thëtë, 3 gjyqtarë, fokusi është të topi gjithmonë, edhe në pozicionet tjera, mirë po fokusi është nuk reagojnë, nuk vlerësojnë që ishte faullë ndaj Armsetit. Ka momentet të tila që i ke përmend në gjatë transmitimit, vërtet një loj shumë e ashpër e Irlandës, në anën tjetër nuk janë gjykuar nga bime personale ndaj lojtarëve tanë. E tha e mirë, ato në fund të ndeshjes është dashtë nëziret nga atë referim katastrofal. Unë më të them që referët tanë do të ishin shumë të mirë në nivel shumë të lartë se sa që ishin këta. Ok, jemi krejtë në fund bisedës tonë. Reagimet e opinionit profesionizve të basketbolit, por edhe sporteve tjera, ishin shumë të zhgënimi ka qeni madhë pas tyre dy humbjeve, pra shumë kush ka shkruar dhe kërkojnë dhe tëtë një ndryshim urgent. Blerim, komentit final. Komentit final, ndryshimet të mdoa në përzjedhën e Kosovës edhe duhet të mendohet që trenerët të cilët përnojnë në Kosovë të amaren udheshin e reprezentacionit Kosovës. Jo, diku që vjen nga jashtë, nuk e një asë një basketbolist, vjen këtu, nuk di arsye. Përgjithësi duhet të japë gjithë kush që ka pasur gjisht dorë në përbërjen e ekipit. Unë mendoj edhe njerë po e potencoj. Është dashur që të gjithë ata që kanë qenë pjesë e përgaditjeve në këtu në Prishtinë para këtyre ndeshjeve, është dashur që të jenë me ekipin e Kosovës, për të fituar edhe një përvoj tjetër në këto ndeshje, në këto balafaqime ndërkomtarë. Është dashur që t'jen edhe lojtarë të ri në përbërin e 12-shës. Okej, Edmond, krejt në fund, qka duhet të bëjmë deri në Shkurt, kur në Prishtin, apo dikun tjetër ku do që vendoset, i presim Zvicrën dhe Azerbejxanin? Po, besoj që edhe këta lojtarë që ishën që tash pjese përfacusës, besoj që do t'jepin kontributën matë madhë, se këto dy lojët e fundit do të më përgadit ma mirë, normal që do të me posë parashtyt se ka posë lëndimet dhe janë konë jashtë fushës një kohë të gjatë, nëse mbledhemi, normal që bashkarisht edhe punojmë e motivojmë ta lojtarët, se normal dhe ty në lojtarëve vynë momentalisht motivimi për me mujtë me fitu të dy lojët e shtira. Zvicra është Zvicra u përmisu për këto mujtë fundit u përmisu shumë. Besoj edhe në këtë aspekt du me punu na bashkë me klubet, federata, bashkarisht me mbiljet forcët edhe une besoj në ta djenë që pa problem mundi me mujtë Zvicra këtu, se une besoj, une e di mentalitetin e ty në lojtarëve, se jam kom pjesë e ty në dardoni kër këthet në formë,
muftu tani me boftes edhe disa letorve tjerë që janë angazhu në këtë stinorin e par, besoj që mundi me mujtë të dy skuadrat. Okej, mysafir nderum, këto ishin minutat të cilat i patëm të rezervuar për sonte, Blerim, edhe faleminderit shumë. Faleminderit për te. Faleminderit që po kontribon shumë për basketbollin përgjithësi. Zbashku me juve. Fatkeqësisht sonte u dash të folim jo për sene të mira, mirë po edhe kjo është pjesë e jonë dhe këto e bëm që të përmirësohemi dhe të shohim Kosovën tonë me fitore, shpresojmë në shkurt.